Paketa teleshëndet nxënës është hartuar renkas nga Sigalunika si një mbështetje ndaj nxënësve, studentëve dhe prindërve tyre, atëherë kur ata kanë më shumë nevojë. Teleshëndet nxënës ofron konsulta audio dhe video me mjek të licencuar 24 orë të ditës në 7 ditë javës. Ju keni gjithashtu mundësinë të ngarkoni dhe truani analizat e fëmijëve tuaj, si dhe të përfitoni shërbimet të tjera si një check-up vjetor, zbritje deri në 30% për shërbimet ambulatore në klinikat e spitalet e rrjetit mjekësor, standard, zbritje deri në 50% për shërbimet ambulatore në klinikat e spitalit e rrjetit mjekësor ekskluziv. Shërbime dentare, vizita falës me mjek italian dhe ulje deri në 60% për higjenizimin e gojës së fëmijëve tuaj. Vizitë okulistike falas dhe ulje deri në 3000 lekë për xhamat optik. Suplemente, produkte për fëmijë, dermokozmetik dhe ulje deri në 5% të rrjetit të farmacive Sigal. Fizioterapi në rast aksidenti deri në 10 seanca falas. Fizioterapi në rast sëmundje të rëndë me 50% ulje. Paketa me check-up përfshir kushton vetëm 5000 lekë në vit, ndërsa ajo pa check-upin e përfshir vetëm 2500 lekë në vit. Më mirë të merrni mjekun me vete kudo dhe kurdo. Me Sigalunika Group, Austria.